101 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, prefektura e Durrësit e ka kujtuar me një koncert solemn të zhvilluar në ambientet e teatrit Aleksandër Mojsiu. Drejtues të institucioneve, përfaqësues të komuniteteve fetare si dhe shumë qytetar, kanë ndjekur koncertin e organizuar në kuadër të kësaj dite të rëndësishme për historinë e vendit. Si pari në festimeve e hapi orkestra e harqeve Aleksandër Mojsiu, të cilët luajtën pjesë të himnit kombëtar. Fjalën e hapjes e mbajti prefekti i Qarku Durrës Roland Xhelilaj, i cili uroi të gjithë shqiptarëve 101 vjetorin e pavarësisë. Teksa solli në vëmendje përpjekjet e shqiptarëve për rilindjen e kombit, Xhelilaj tha se ajo që e dallon një komb është historia e tij dhe se 28 nëntori përmbledh madhështinë e popullit shqiptar të konkretizuar në ngritjen e flamurit në Vlorë nga Ismail Qemali. Kjo datë përmbledh madhështinë e popullit shqiptar të konkretizuar në ngritjen e flamurit kuqezim Vlorë nga diplomati trim dhe i mençur Ismail Qemali, në momente tepër delikate për kombin shqiptar dhe historinë e tij. Në Vlorë u hap një faqe e re në librin e madh shekullor të historisë shqiptare. U hap porta drejt së ardhmes. Shqiptarët arritën të shpallin pavarësinë pas 5 shekujsh pushtimi, si rezultat i luftrave përpjekjeve që nuk rreshen asnjëherë. Prandaj dhe dita e 28 nëntorit do jetë kurdo herë e shënuar në mendjen dhe zemrat e gjithë shqiptarëve. Ndërkohë, në fjalën e tij, prefekti Xhelilaj e vuri theksin në bashkëpunimin politik, duke kërkuar më shumë tolerancë dhe mirëkuptim në interes të vendit, i cili ndodhet në procesin e pakthyeshëm të integrimit evropian. Të dy data përcjellin mesazhin se në kushtet të sotme zhvillimeve politike dhe pjesa e saj që punon dhe jeton në qarkun e Durrësit ka nevojë për bashkëpunim, për tolerancë, mirëkuptim, duke vënë mbi gjithçka interesat e shoqërisë. Kombit me një qëllim final, zhvillimin e vërtet demokratik të Shqipërisë, zhvillimin e vërtet demokratik të Qarkut tonë. Mëtej, aktiviteti vijoi me pjesë orkestrale nga nxënës të shkollës së muzikës Jan Kukuzeli, si dhe pjesë recitale nga aktori Gjergj Doçi.